Problemet janë ato që tha kraja, pra që ne të gjejmë të tregje, që ne të sigurojmë furnizime këto malra, sepse u tha qartë, 60% e prodhojnë ato dy vënde, importet e Shqipërisë para të mal, 80% janë nga këto dy vënde. Dhe bordi do të ndjek dhe ndjek në mënyrë të vazhdushme rritjen e çmimeve ndërkombëtare dhe në bazë të tij do të rritë dhe çmimet. Çfarë ka bërë bordi? Bordi vetëm ka përcaktuar disa marshe që është bazuar apo të cilat janë bazuar në marshet që kanë realizuar subjektet në periudhat e kaluara apo që kanë deklaruar tani, marshe të cilat mbulojnë të gjitha shpenzimet operacionale të tyre, sepse ka shpenzime operacionale. Nga importi deri te konsumatori janë 2 halka, 3 halka që kanë shpenzime operacionale të pafundme. Pra, nuk e vendosin në krizë biznesin. Dhe qëllimi bordit është që të mos ketë fitime jo normale në këtë situatë. Sa është normal fitimi që keni të përcaktuar, zoti Leraj? Ta bëjmë edhe pak të prekshme për teleshikuesit. Janë minimale sa? Do të thonë 3%, 2%, 4%, 10% sa? Ju lutem ta sqaroj sepse edhe kraja e bëri këtë vërejtje. Ne kemi përcaktuar marzhe. Marzhe bruto që të mbulojnë shpenzimet dhe fitimin, të cilat janë llogaritur në bazë të bilanceve të viteve të kaluara, në bazë të dhënave të 2-3 mujorit të parë të vitit 2020. Se duhet t'i jap fjalën edhe ja ta sqaroj. Akti normativ autorizon përcaktimin e marzheve. Dhe ne mbasi kemi marr koston e blerjes së mallit dhe taksat që paguhen në dogan, që janë të gjitha legale me faturë. Kemi aplikuar këto marzhe dhe duke patur parasysh marzhin e importusit, e ambalazhusit dhe të tregtarit me pakicë, kemi kaluar nga marzhi në përqindje dhe në një çmim final. Sepse konsumatori, populli, publiku kupton sa do ta kem çmimin, jo sa marzhi leti këti. Zoti Lera, që ta mos ta bëjmë shumë teknike, ta kuptojnë dhe teleshikuesit. Do të thotë, një tregtar, një biznes i cili duhet të paguajë, nën kuptoj qera, duhet të paguajë fatura, ujë, drita, duhet të paguajë taksat. Nuk e rrezikoni, për shembull apo punonjësit, nuk rrezikohet në marzhin e përcaktuar nga ju. Marzhet për mbulimin e shpenzimeve, marzhet bruto për mbulimin e shpenzimeve operacionale janë dizenjuar në bashkëpunim me operator të kryesor të tregut që mbulojnë 80-90% të tregut. Qartë, Gajo.